Fokusi yni, qëllimi yni është integrimi në NATO. Sa i përket largimit të pjesëtorëve, me të vërtet është një trend jo vetëm në vendin tonë. Ju premtoj që edhe në vazhdim ne do të kemi qasje bashkëpunuese me ju, duke marrë parasysh gjithmonë që të respektojmë e të përgjigjemi në pyetjet edhe kërkesat tuaja. Është për të theksuar që në fillim që është shumë e rëndësishme që gjatë këti gjysë mandati që dhe të drejtoj Ministrinë e Mbrojtjes, dhe të jemi i fokusuar që të vazhdoj arritjen e 4 objektivave kyqe të vendosura në fillimin e mandatit të kësaj qeverisje, 2 që lidhen kryesisht me Ministrinë e Mbrojtjes dhe 2 që lidhen me zhvillimin e forcës së sigurisë së Kosovës. 2 objektivat kyqe që lidhen me detyrën edhe detyrat që zhvillohen në Ministrinë e Mbrojtjes do të jenë fuqizimi mbikëqyrjes demokratike, pra do të përkushtohemi në vazhdimsi që të bëjmë fuqizimin e mbikëqyrjes demokratike, duke implementuar politikat e mbrojtjes së qeverisë së Kosovës. Tjetër do të jetë gjithashtu zgjerimi bashkëpunimit bilateral, pra do të jetë fokusi ynë që në vazhdimsi të punojmë në zgjerimin e bashkëpunimit bilateral, duke bërë kështu që Ministria Mbrojtjes edhe Forca Sigurisë së Kosovës të rrisin ndërveprueshmëri në aspektin operacional edhe bashkëpunimin në aspektin strategjik me partnerët dhe aleatët tonë, në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe partnerët dhe aleatët që i kemi prezencë edhe në mbështetje të Ministrisë Mbrojtjes edhe Forcës së Sigurisë së Kosovës gjatë këtyre viteve. Dy objektiva tjera që lidhen me zhvillimin e Forcës së Sigurisë së Kosovës në kuadër të planit gjithëpërfshirës të tranzicionit janë dy, për janë zhvillimi kapacitete ushtarore gjatë këtij viti, dhe do të vazhdojmë validimin e dy regjimenteve të tjera të këmësërisë dhe roli i Ministrisë së Mbrojtjes në këtë aspekt do të jetë krucial për mbështetjen e Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe General Lejtnant Jasharit për zhvillimin e këtyre kapaciteteve. Kapacitete reja do të ndërtohen në përputhje me standardet e NATO-s, në bashkëpunim me aleatët dhe do të jenë kapacitete të cilat do të vëhen në dispozicion të vendit tonë për mbrojtjen e territorit edhe suverenitetit, si edhe në dispozicion të aleatëve dhe partnerëve tonë me qëllim ruajtjen e sigurisë edhe paqes globale. Tjetër objektiv që lidhet me forcën është ruajtja e kapaciteteve aktuale. Gjithë jeni të informuar që Forca Sigurisë së Kosovës ndër vite ka zhvilluar kapacitete për mbështetjen ushtarake për autoritetet civile, që janë të njohura tashmë, siç janë kërkim shpëtimi, dëminimi, mbrojtja kundër atomiko-biologjike edhe gjenjet civile. Kapacitete këto që përveç që kanë treguar profesionalizëm gjatë kryerjes së detyrave në vendin tonë, kanë qenë edhe kapacitete cilat na kanë bërë të ndihemi krenar kur kanë operuar edhe në vende tjera, më saktësisht në Shqipëri edhe Turqi gjatë tërmeteve që kanë goditur këto dy vende. Ne për të ardhur deri këtu edhe për të arritur atë që kemi arritur si Ministria e Mbrojtjes edhe Forcës së Sigurisë së Kosovës, do të ishte pamundur si kur të mos kishim mbështetjen e vazhdueshme të kryeministrit Kurti dhe qeverisë së Republikës së Kosovës dhe kryesisht që ndërlidhet me buxhetin. Prej vitit 2021 deri në vitin 2023 kemi në rritje 120% të buxhetit të Forcës së Sigurisë së Kosovës pra Ministrisë së Mbrojtjes. Si vjetë kemi pas buxhetin 123 milion edhe kemi premtim prej kryeministrit për rritje të këtij buxheti, që për ne është kruciale, për shkak që rritja e buxhetit ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë Ministrinë e Mbrojtjes në zhvillimin e kapaciteteve të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Kjo mbështetje ka qenë e vazhdueshme në të gjitha aspektet, edhe në aspektin politik, edhe në aspektin buxhetor. Gjithashtu një pikë tjetër rëndësishme, një arritje që mund ta quajmë të rëndësishme ka qenë rekrutimi. Ne kemi vazhduar me rekrutimin nga jeta civile të rekrutëve për të bërë pra ushtar të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ky rekrutim është duke vazhduar, duke intensifikuar në vazhdimsi dhe si rrjedhoi tani aktualisht i kemi 612 rekrut që janë duke përfunduar trajnimin bazik në komandën e doktrinës dhe stërvitjes,
dhe që pas përfundimit do t'i bashkangjiten rradhave të forcës së sigurisë së Kosovës, dhe gjithashtu jemi duke trajnuar dhe përgatitur 388 pjesëtarë të komponentës rezervë. Kjo rrit numrin e forcës së sigurisë në përputhje me nevojat, në përputhje me planet që i kemi zhvillimore, dhe është kruciale në ndërtimin e kapaciteteve. Është për të theksuar që janë tre element kësh që nevojiten që ne të kemi një forcë të gatshme për të kryer misionin e saj, si që dini, në kuadër të misionit të saj, Forca Sigurisë Kosovës ka tri detyra kyçe, që është mbrojtja e territorit dhe sovranitetit të vendit, mbështetja ushtarake për autoritetet civile dhe operacionet ndërkombëtare, dhe për të realizuar këto detyra nevojiten tre komponent kësh, është pajisja, blerjet ushtarake që i kemi realizuar në mënyrë shumë të intensifikuar dy vitet e fundit, e kemi trajnimin e personelit dhe gjithashtu doktrina. Tri këto komponent janë duke u realizuar në përputhje me standardet e NATO-s, pra blerjet ushtarake ne blejmë nga vendet e NATO-s, blejmë kur është në pyetje çështja e armatimit të sistemeve të armatimit përmes konceptit shtet me shtet, gjithmonë duke respektuar aspektin e konfidencialitetit në raport me vendet me cilat bëjmë blerje. Trajnojmë stafin tonë dhe edukojmë në përputhje me standardet e NATO-s në shkollat më të mira që ka NATO dhe vendet e NATO-s, si edhe i edukojmë gjithashtu edhe në vendin tonë, në akademit dhe shkollat tona, cilat i kemi të ndërtuara ndër vite në përputhje me standardet e NATO-s dhe mendimin edhe bashkëpunimin me oficert ndërlidhës të NATO-s që i kemi prezent në Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcës së Sigurisë së Kosovës. Gjithashtu, operacionet ndërkombëtare kanë qenë një element që është për të theksuar si arritje kyçe gjatë tyre viteve. Për herë të parë ne kemi zbarkuar në Kuvajt për një operacion të mbështetjes së Kosovës, që ka pasur jo vetëm rëndësi operacionale, jo vetëm që pjesëtarët tonë kanë përfituar nga ai operacion një uri të reja edhe bashkëpunim të ri, por në aspektin diplomatik, flamuri ynë është ngritur për herë të parë në një mision paqëruajtës në një vend jashtë territorit të Evropës. Kemi pas edhe operacion të tjera, i theksova edhe më herët operacionin në Turqi, që ka qenë me të vërtet një operacion shumë kompleks, dhe njësitet tona kanë arritur që të japin një imazh shumë pozitiv të vendit tonë dhe forcës të sonë të popullata edhe të shteti mik turk. Në përputhje me planin gjithëpërfshirës të tranzicionit, ne jemi duke vazhduar pra zhvillimin e njësive. Është një plan që është ndërtuar dhe ka hyrë në funksion pas marrjes së mandatit të forcës së sigurisë së Kosovës në vitin 2018. Dhe ky plan është duke vazhduar të implementohet dhe do të jem gjatë mandatit tim i përkushtuar veçanërisht për vazhdimin e implementimit të këtij plani, bazuar në fazat, bazuar në nevojat për ngritjen e njësive ushtarake të forcës së sigurisë së Kosovës. Pra dy shtylla do të jenë shtylla për të cilat unë do të fokusohem të mirëmbaj në aspekt në planit gjithëpërfshirës të tranzicionit Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcës në Sigurisë së Kosovës, ndërtimi kapaciteteve të reja luftarake, cilat nuk e kemi pas më herët, edhe mirëmbajtja kapaciteteve aktuale, cilat i kemi në dispozicion e që i theksova më herët që lidhen me mbështetjen ushtarake për autoritetet civile. Ne për të arritur këto katër objektiva, kemi edhe prioritetet. Ndër prioritetet është edhe investimet kapitale, si që dini tani Forca Sigurisë së Kosovës me vendim të qeverisë së Kosovës ka në dispozicion një zonë të trajnimit dikon 25 kilometra katror, edhe që është në Bobajt Box, në pjesën përëndimore të teritorit të Kosovës. Është një zonë trajnimi cila është faktikisht plëtson të gjitha standardet për qenë zonë trajnimi jo vetëm për nevojat e vendit tonë, po edhe për të ofruar zonë trajnimi për partneret dhe aleatët e tonë. Është dëshmuar kjo gjatë ushtrimeve që i kemi pas më herë, si që ka qenë Defender Europe 21 dhe Defender Europe 23, ku këtë zonë të trajnimit e kemi shfrytzuar për nevojat të trajnimit jo vetëm për forcat tona, po edhe për forcat mike. Ne jemi duke vazhduar investimet në Bobajt Box, së bashku gjithashtu me partnerët, jemi duke e konsoliduar atë zonë trajnimi,
ka vazhduar dhe ka përfunduar faza e projektimit të poligonit, edhe aktualisht jemi duke ndërtuar poligonet e veçanta mbrenda zonës së trajnimit. Gjithashtu investimet kapitale do të realizohen në të gjitha kazermat e forcës sigurisë Kosovës me qëllim modernizimin e infrastrukturës, gjithashtu krijimin e kushteve të mira për zhvillimin e detyrave ditore, po edhe për përgatitjen për operacione edhe trajnime të ndryshme. Në aspektin e bashkëpunimit me institucionet, me ministri tjera, ne kemi vazhdu në vazhdimësi që të bashkëpunojmë, dhe tjetë fokus i imi edhe për të armën, që të rrisim bashkëpunimin edhe me ministri tjera aty ku ndërlidhët puna jonë me ato ministri, për shembull me ministrinë e punëve të mbrojtshme, jemi të ndërlidhur veçanërisht me operacionet e mbështetjes ushtarake për autoritetet civile, operacione këto me të cilat ne paraqesim, japim kapacitetet tona në mbështetje të Agjencisë së Menaxhimit të Emergjencave në raste të katastrofave natyrore, po në raste të emergjencave civile. Ne bashkë me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë kemi përpiluar një program trajnimi që kemi quajtur edukimi për siguri, që do të jetë lëndë zgjedhore për nxënësit e klasës së 11 dhe që do të ketë tema cilat ndërlidhen me njohurit bazike për siguri, cilat do t'i kenë të armën nxënësit e klasës së 11. Kryesisht do të jenë pra tema që ndërlidhen me ndihmën e parë, me element e nevojshme që secili qytetar duhet të njoh për raste të emergjencave të ndryshme. Pra, gjithmonë, fokusi ynë, qëllimi ynë është integrimi në NATO. Kjo do të jetë rrugë që jo gjithmonë varet prej kapaciteteve dhe përgatitjeve tona. Antarësimi në NATO varet edhe prej shumë faktore tjerë, ndër tjera është edhe prej faktoreve të njohjes. Pra kemi ende, ne jemi të vetëdijshëm për vende mos njohëse që janë brenda NATO-s dhe cilat vazhdojnë të hezitojnë për të mbështetur antarësimin e Kosovës në këtë organizëm. Do të kemi parasysh që NATO është pikëspori aliancë politike. Në aspektin ushtarak, jam i vetëdijshëm që Forca e Sigurisë së Kosovës ka plotësuar dhe vazhdon të plotësojë të gjitha standardet që një vend i NATO-s i ka për të qenë një forcë operacionale e ndërveprueshme dhe e gatshme për të bashkëvepruar me vendet e NATO-s në mbështetje të pasjes edhe stabilitetit kudo në botë. Tash e kisha hap pjesën për pyetje nëse ka. Për disa muaj me radhë, Shtetet e Bashkuara dhe Republika e Kosovës kanë punuar me ekipet e tyre për draftimin e marrëveshjes për mbrojtjen e informacionit të klasifikuar. Është një ndër marrëveshjet më të rëndësishme që vendi ynë dhe vendet që janë partnere mes vete e përpilojnë edhe nënshkruajnë, e që lidhet me ruajtjen, me zotimin për ruajtjen e informacionit të klasifikuar, kur kemi jo vetëm shkëmbim të informatash, po edhe kur kemi blerje të ndryshme të sistemeve të ndryshme armatimit, ku ka të dhëna konfidenciale apo sekrete që mund të ketë një shtetë. Pra është kruciale që të mundësoj vazhdimin e bashkëpunimit edhe rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve. Do të hapë shumë rrugë, pikëspari do të kemi pra shkëmbim të informacionit edhe që është thash i rëndësishëm, sidomos kur kemi të bëjmë më përgjigje ndaj rreziqeve hibride, sulmeve kibernetike dhe rreziqeve tjera. Dhe me të vërtetë unë vlerësoj që Shtetet e Bashkuara kanë shfaqur besim të jashtëzakonshëm në vendin dhe qeverinë tonë kur janë ulur dhe kanë nënshkruar këtë marrëveshje me vendin tonë. Kjo do të hapë rrugë për shumë bashkëpunimet në të ardhmen dhe jam i bindur që do të jetë shumë e përparësi për vendin tonë. Rreth çështjes së Defenderit, Defender Europe 23 kanë fjalën, është për të theksuar fakti që Defender Europe si aktivitet nuk është anuluar, është anulluar pjesa përfundimtare e këtij ushtrimi që ka qenë dita e hapur për media edhe vizitorë të shquar për të përcjellur aktivitetin e Defender Europe 23 në aspektin operacional. Aktivitetet kanë përfunduar të gjitha deri në atë kohë,
Pro nuk kemi penalizuar në aspekt operacional, është më shumë një reagim, pro, si që thatë, ndaj situatës, po i cili, me vërtet, nuk është që kalenduar aspekt operacional të forcës së sigurisë të Kosovës. Ne do të morim pjesë në konferencat planifikuese gjatë soj vjeshte për Defender Europe 25, që gjithashtu realizohet në pjesën juglindore të Evropës, dhe jam i bindur që do të vazhdojmë me të njëjtën ritëm të bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës së përket ushtrimeve dhe trajnimeve. Ne vazhdojmë të kemi bashkëpunim, vazhdojmë të kemi takime të përbashkëta, gjithë sektorët dhe gjitha nivelet janë duke vazhduar që të ruajnë bashkëpunimin, bile dhe të avancojnë atë në faza më të avancuara. Kurse sa i përket largimit të pjesëtorëve, me të vërtet është një trend, jo vetëm në vendin tonë, është një trend, mund të themi, global, që në ushtri është paraqitur si problem. Në disa vende kjo ka ndodhur më herët. Kjo vjen edhe për shkak që me të vërtet kohët e fundit ka ndryshuar qasja ndaj profesioneve, pro kemi profesione të reja që kryesisht ndërlidhen me IT dhe profesione të ndryshme të cilat nuk kanë qenë profesione të zakonshme para disa kohëve. Është pra një trend kryesisht global. Megjithatë, ne do të bëjmë përpjekje maksimale si qeveri, si Ministri e Mbrojtjes, që të ruajmë talentet mbranda forcës së sigurisë së Kosovës, duke rregulluar mirëqenien aq sa mundemi të rregullojmë, edhe duke i ofruar mundësi për vazhdimin e punës në forcën e sigurisë së Kosovës. Së përket pyetjes së parë rreth certifikimit, ne pjesëmorja në ushtrime dallon prej pjesëmorrës në trajnime. Kur pjesëtorët tonë i dërgojmë në trajnime të ndryshme, marrin certifikata individuale për përfundimin e atyre trajnimeve, kurse sa i përket ushtrimit Defender Europe 23, bashkëpunimi me aleatët edhe partnerët tonë, pjesëmarrja përbashkët në ushtrim ka pasur qëllim zhvillimin e ushtrimit dhe validimin e kapaciteteve tona të këmbësorisë. Ky validim ka përfunduar, ne jemi në përfundim të rishikimit të aspektit të analizave pasvepruese për në fund për të dalë me një komunikim zyrtar për çështjen e validimit, pra është një validim që ka bo traduktin, pra qendra e trajnimit të doktrinës së bashku me aliatët nga vende të ndryshme dhe mund të themi që ka konkluduar i suksesshëm Defender Europe 23, sidomos në aspektin operacional. Së përket pyetjes së raporteve, unë në Ministrinë e Mbrojtjes, në vazhdimësi ka pasur raporte shumë pozitive në mes të gjithë stafit, normalisht, jo vetëm në Ministrinë e Mbrojtjes, po në çdo institucion, në çdo vend, ka mospajtime për çështje të caktuara, mund të ketë edhe opinione të ndryshme, çdo vendim që mirret pas një diskutimi, edhe, po mirë po nuk është e vërtetë që ka pasur raporte as të acaruara sot të paraqiten në këtë format në si që janë paraqitur. Pra, mund të them lirisht që është në cuozat normales, edhe raportet e mija janë shumë normale, janë raporte bashkëpunimi, janë raporte koordinimi të aktivitetet bazuar në përgjegjësitë dhe detyrat tona. Kurse pyetja e tretë ke për... Po, tash është qasje individuale se cilit, Ministri ka pasur çështje tjetër ndoshta në raport me komunikimin me media, ka shfrytzuar më shumë mundësi të tjera të komunikimit me media. Unë do të jem i hapur edhe do të keni ashtu siç e thash në fillim mundësinë që të shtroni pyetje edhe aty ku e ka mundësinë, edhe kohore do të jem prezant në mediat tuaja. Po jemi në komunikim të vazhdueshëm, ne e kemi edhe rregulloren për pagesat shtesë. Ne jemi duke analizuar në vazhdimësi dhe shumë shpejt besoj që ne do të kemi një drejtim rreth çështjes së pagesave shtesë, por në përgjithësim rritjes edhe ngritjes së mirëqenies së ushtarëve. Tash është ka qenë ligji pagav që ka afektuar edhe rregulloret e mbrojtshme, por jemi në fazën përfundimtare të kësaj analize.